vjen mirë që distanca fizike midis Tiranës dhe Elbasanit nuk ka qenë kurrë më e shkurtër, më e vogël, sepse në fakt distanca shpirtërore midis Tiranës dhe Elbasanit thuajse nuk ekziston. Këtë e them si kryetari i Bashkisë Tiranës, këtë e them si ish kryedeputeti i Elbasanit për Partinë Demokratike. E them në emër të qytetarisë Elbasanit, e them në emër të qytetarisë Tiranës dhe sot në emër të qytetarisë së Tiranës dua të falenderoj qytetarinë elbasanase, të gjithë elbasanasit, por edhe në emër besoj çdo shqiptari për këtë traditë kaq të bukur që ja kanë dalë ta mbajnë gjallë dhe që ditën e verës rrezaton dhe shpërhapet nga Elbasani, nga zemra gjeografike e Shqipërisë, anë mban qyteteve, fshatrave tona. I uroj nga Elbasani çdo shqiptari gëzuar ditën e verës. Për shumë vjet gëzuar mbarësi dhe gëzim sjell kjo ditë për gjithë ju. Faleminderit. Panairi është gjithmonë impresionues, si për nga organizimi, ashtu dhe për nga pasioni i njerëzve që përfaqësojnë punën e tyre dhe mundin e tyre në këtë panair, të cilëve i uroj pa përjashtim suksese.